Më 25 maj Shqipëria do të pres një nga eventet më të mëdha futbolistike, ku do të luhet finalja e Conference League mes Romës dhe Feyenoord. Stadiumi Erol Benja, ku do të zhvillohet finalja historike, ka një kapacitet prej 21.690 vëndesh. Dy ekipe do të më rinë në Shqipëri më 24 maj për të akomoduar në hotele dhe së bashku me ta edhe mira tifoz. Nga Italia parashikohet të më rinë rreth 60.000 persona e nga Holanda deri në 20.000. Për shkak edhe të numrit të lartë të vizitorve, policia ka vendosur të kufizojë lëvizjet, por drejtori i përgjithshëm i rendit Gledis Nano shprehet se nuk ka vend për panik. Data 25 do t'jetë një ditë feste. Mos përhapin panik lidhur me shtetërrathime apo terminologji të tilla, patjetër që do të ketë bllokime të rrugëve dhe Tirana do të jetë e bllokuar për ata që nuk kanë punë për të ardhur në Tiranë atë ditë. Unë sugjeroj që mos të vinë në Tiranë. Nano theksoi se janë marrë të gjitha masat për të ndaluar incidentet dhe se këto ditë do të jenë festive. Masat e marra deri më tani janë masat të cilat i kanë ndarë që në ardhje të dy tifozërit, po kështu edhe fan zonës që do të jenë në Tiranë, mos lejohen të dy tifozërit të krijojnë përplasje në qytet. Për të shmangur përplasjet e tifozërive në Tiranë do të jenë tre fan zonë, amfiteatri Verori Liçenit dhe pedonalia Murat Optani do të kthehen në fan zonë për tifozët e Romës dhe Feyenoord, ndërsa Sheshi Skënderbej do të pres tifoz neutral.